Milorad Dodik, president i Republika Srpska, deklaroi se nëse Donald Trump zgjidhet president i Shteteve të Bashkuara në vitin 2024, ai do të shpall pavarësinë nga Bosnia e Hercegovina. Dodik, kujton portali American Newsweek, është në krye të qeverisë Republika Srpska që nga viti 2006, duke vënë në pikpyetje unitetin e shteteve dhe shpesh, duke shprehur planet e tij për pavarësi. Veprimet e Dodik në të kaluarën kanë tërhequr kritika dhe pasoja ligjore, të tilla si sankcionet e SBA-s në vitin 2022, pasi ai shkeli marrëveshjen e Daytonit. Administrata e presidentit Joe Biden e akuzoi Dodikun se për vite me radh ka avokuar përndarjen e serbëve të Bosnjës e Hercegovinës. Gjatë verës, lideri Republikës Srpska nënshkroi një ligj që injoronte vendimet e gjykatës kushtetuese të Bosnjës e Hercegovinës, sipas raportit të gazetës juridike Jurist. Nëse Trump fiton zgjedhjet e vitit 2024, kjo mund t'i jap Dodikut besimin për të shpallur zyrtarisht pavarësinë. Sipas sondazheve, Trump, i cili po përballet me disa procese gjyqësore, është kandidati i preferuar i republikanëve për zgjedhjet e Amerikës në vitin 2024.